Chiede dell'Europlanet Maj 2019 që mund të jenë problematike. Naturisht që zgjedhjet evropiane do të kenë një dimension evropian. Progresi që do të bëj ose nuk do të bëj qeveria shqiptare, as nuk do të influencohet, as nuk do të influencoj zgjedhjet evropiane. Dhe nëse qeveria shqiptare, nëse Shqipëria ecën përpara siç ka bërë në të kaluarën, dhe ne shpresojmë që Shqipëria do të vazhdojë ta bëjë këtë gjë edhe tani, drejt qershorit 2019, zgjedhjet për në Parlamentin Evropian nuk do të kenë ndikim të drejtpërdrejtë në këtë çështje. Është problem rritja e numrit azilantëve në vend